أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فلندرويم الله جل شانه حتى فلندرويم ذيب محمد بياندا Selamet i dërgoj Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve ti dhe gjithë atyre cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Sot me lejnë Allah të zëvajgjel do fillojmë me derset, apo shajnë e fundit të vogël të kiametit, e që ulemaja si që kemë cekë në fillim të derseve për shajnë e kiametit, se i kanë do shajnë e kiametit në tri faza të voglët është qëllimi. Faza e parë është e kemë cekë se është ajo të cilat kanë ndodhë, shenjat të cilat kanë ndodhë dhe nuk të bërësëritin ma, si kurse që është ardhja pejgamberit alayhissalam, po çarja e hanës, shenjat të cilat kanë ndodhë që përsëriten e që i kemë cekë një numër të madhë tyre, shembulli konkret ati i cili jep selam vetëm që e një edhe nuk jep ati që së një, dhe shajat ndryshme të kiametit. Dhe shajat treta, të voglat që ne i kemë cekë kanë qenë shenjat e voglat të kiametit që ende nuk kanë ndodhë. Që ende nuk kanë ndodhë, kemë cekë një numër të madhë tyre, sikur se që toka i nxjerrë prej thesarave të saj, nxjerrja e lumit e ofrat të kodrës me ari, e shenjat tjera cilat kanë kalu. Sot me lena Allah të zëgjel, do e cekëm një shenjë të fundit të kiametit, e që është, do më thonë, të vogla, për shenjëve të vogla, të fundit, e që është Imam Mehdiu rahmetullah alayhi apo alayhi salam. Mirë, por para se më ndalë këtu, deshta me cekë se disa prej ulemave shenjat e kiametit i ndajnë tri kategori. Do të thonë që ka një herë në për libra as që ulemaja i ndajnë shenjat e kiametit në përgjithësi i ndajnë tri kategori: të vogla, të mesme dhe të mëdha. Të vogla, të mesme dhe të mëdha. Ndërsa këtë libër që ne jemi duke shpjeguar i ndonë në të vogla edhe të mdhaja, mirë po të vogla pastaj i ndonë tri kategori. Më thonë, ka një dalim. Qëfse e gjante ulemat tjerë, në për libra tjerë që Imam Mehdiu është prej shenjave të mesme, nuk është gja keqet, më thonë, sprish mund kur gja. Apo ne që i themë është prej shenjave të fundit të vogla. Më thonë, apet nuk prish gja, inshallah, në qëfse ti e gjante apo e hasë në për libra tjil. Andaj, dhe e ceka për shkak se ka libra tjerë që e cekin dhe i radhiti shenjat e kiametit kështu. Pra shenja e fundit e vogël e kiametit është ardhja Mehdiut. Ne sot me lejen Allah të zëgjel dhe i cekmi hadithet të cilat kanë ardhë për ardhjen e Imam Mehdiut. Duke mos u thellu, domethënien e haditheve, nga se do të vinë derse të arshme, se si do të vjen puna e haditheve dhe ulemaja që kanë thonë për këto hadithe. Andaj sot me lejnë Allah të zëgjel dhe i cekmi disa hadithet cilat kanë ardhë për ardhjën e Imam Mehdiut që janë sahiha, që janë hadithet sahiha që janë transmitu për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Mirë po, para se mi thonë hadithet, duhet me ditë muslimani që Imam Mehdiu para ardhjes tina janë disa shenja, dhe më thonë, zulumit që hapët në botë, vrasja, nuk e di njëri se përshka e vret dikanin. Aqë shumë ka zulum në tokë, sa që njerëzit dhe më thonë janë të hjekun shumë edhe mendojnë edhe presin që me ardhë dikush prej një njeri që i udhëheq muslimant edhe me nxjerr nga kjo situatë. Me nxjerr nga kjo situatë. Andaj, këto me lejnë Allah të zëgjel do i cekmin edhe në derset e radhës, nga se me një ders nuk mujnë të apërmbledhëm më thonë jetën apo hadithet edhe komentin e hadithet cilat kanë ardhë për Imam Mehdiun rahmetullahi alej, apo alejhi salam, se s'ka ardhë, më thonë, ende, së mi thu rahmetullahi alej. Hadithet cilat kanë ardhë, për këtë qështë janë shumëta. Transmeton Abdullah ibn Mes'udi, radiallahu anhu, ku thotë se, kala Rasulullahi sallallahu alejhi wasallam, la tëdhëbu atë dunja hatta jemliku l'arabe rëgju min ehli bejti. Thëtë për nga mërë a.s. le të dhebu të dunja, s'ka mundësit të të më shku dunjaja, nuk du të shkoj, nuk du të shdu këtë dunjaja, hëtë e jem lëku, dhe i sa të ju dheq, el Arab, dhe më thonë Arabt, e ka përshqillim muslimant, rëgjullu min ehli bejti, një njeri i cili është prej familjes tem, ka thonë për nga mërë a.s. ju atë jo ismuhu ismi,
Më thonë, i përgjason emni ti, emni tem, ka thonë për nga mejre alisam. Më thonë, do të ketë emnin Muhammed. Do ketë emnin Muhammed. Hadithin transmiton, Rawahu Tirmidhi, o Ebu Dawu, do i cekim edhe transmitimet, për shkak se dikush mundet me thonë, ka jënë marrë këta hadithës, nga se ka grupacionet devijume që e mohojnë komplet ardhin Imam Mehdiut. Transmeton Imam Tirmidhiu, Ebu Dawudi, gjithashtu Ebu Dawudi në rivajet tjetër thot, kale, laulem jebka, minë dunja illa jomun le tawala Allahu dhalika ljom, që se nuk kam bethët për i dynjas, thot për nga me e sëram, vetë se një dit, Allahu Azza wa Jall kish me zgjat atë dit, kish me zgjat atë dit me bo shumë gjat, thot, deri sa hëtë jeba athullahu fihi rëgjulen, deri sa Allah Azza wa Jall, ta qënë një njëri, thot, min ehli bejti, min ni au min ehli bejti, prej meje ose prej familjes tem. Dhe më thonë e ka për qëllim, prej meje, prej familjes tem. Thot, për nga mire së ramë pastaj, thot, emni ti është cikur se emni jem. O ismu e bihi, ismu e bi. Thot, edhe emni babës ti është cikur se emni babës tem. Dhe më thonë, Muhammed ibn Abdullah. Muhammed ibn Abdullah e ka emni në dhe ima Mehdiju. Muhammedi i biri Abdullahot, kështu është qujtë edhe për nga mejra a.s. Muhammed ibn Abdullah, baba i ti e ka pas emnin Abdullah. Jemle ul arda, tistan wa adla, thët ka me mbu shtokën me drejtësi. Për nga mejra a.s. thët ka me mbu shtokën me drejtësi, nga se tha më herët se, drejtësia hup në këtë zeman, para se me ardhë ki, hup drejtësia, bat zulumi, shtohen vrasit, kë ka me ardhë dhe me këthy dhe më thonë, drejtësin të këme mulliet gjauran vë dhulme, si kur se ta që është në bush toka me zullome dhe me padrejtësi, si soj thët dhe në bush aj me drejtësi. Hadithi dy thët, an umi selemet e radhjallahu anha kalet, kale Rasulullahi sallallari u selem, umu seleme e transmeton hadithin, ku thët se për nga mira e sëram thët, el mehdi min atrati, imam mehdi ju thët është prej nesebit, prej rjedhës tem, prej lozës tem, thët për nga mira alisratu a selam, Min walad Fatime, prej thmijës të Fatimes, dhe më thonë, bijës për nga mejri sallallahu alaihi wasallam, nga se dim na që për nga mejri alaihi wasallam nuk kalon djem brapa, po prej ardhja e ti, loza e ti, rrjedh nga ana e Fatimes, djemve tina, Hasanit edhe Husejnit. Transmeton hadithin Ebu Dawudi, Ibni Magja edhe Imam Hakim. Më dhënë e transmiton hadithin, Imam Hakim, dërsa Shejkh Albani, rahmetullah alej, e bën sahih në librin sahih el Jami' el Saghir. Sahih është hadithi. Hadithi tret, në Ali, radiallahu anhu, kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, el Mehdi minna, Mehdi ju thëto prej neve, nga se Aliu ka qenë dhënëri për nga mejri sallallahu alaihi wasallam, ahli bejti jeslihu Allahu fi lejle, Allahu Azza wa Jall thot ka me ndreq këtë njëri për një natë, ka me ndryshu gjendjen për një natë. Është interesant se hadithi, Sheikh Albani thot se isnedin e ka sahih, ndërsa Sheikh Shuaib Arnauti thot se ka daif. Të është pak një problem. Sheikh Albani thot e ka sahih, ndërsa Sheikh Shuaib Arnauti thot, isnedit i zinxhirit i ka pak dobësi. Hadithi katërt, an Ali radiallahu anhu kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Lëulem jebka minët dehri ille jom, si kur mëst egzistejke prej kohës për vetë se një dit, le ba'ath Allahu rëgjelum min ahli bejti, kish me dërgua Allah azve gjelë qitë dit, një njëri prej familjes tem, thët jemle u ha adlen kema muli atë gjauran, dhe më thonë, kish me mbu shtokën me drejtësi, si kurse që është mëshme pa drejtësi. Dhe më thonë, gjitha këto hadithë janë ka pak si të njëjta, mirë po ne do i sejkëm gjitha, që kanë ardhë sahiha për shkak se tema shumë rëndësi, edhe ngjarja shumë rëndësi me i cek hadithe sahiha që kanë ardhë për këtë temë. Gjithashtu edhe ky sahih është ky hadith është sahih, që në e bën sahih Sheikh Albani rahmetullahi alayh. Hadithi i past në këtë temë është an Ebi Said al-Khudri. Ebi Said al-Khudri, sahabe i nderuar, e transmeton këtë hadith, thotë qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mahdi minni Ajla el gjebha, Mehdiju thot është prej meje, prej familjes tem, për nga mire sëram. Ajla el gjebha, thot e ka ftyrën e bukur, balin e bukur, ftyrën e bukur, e cilësant është me cilësi, për nga mire sëram. Aqna el enf, edhe hunën thot e ka, kjo huna që është, thot qëtun mes që e kanë disa njerës të qume pak.
Disa njerëz, hunën e kanë drejt, disa e kanë shtyp këtu në mes, disa tjere kanë pak të qume. Për nga mesam dhe hunën ja ka, ja ka cicu që e ka pak të hunën e qume në mes. Pastaj thët, jem lë arda kisten u adle, gjithashtu si hadith e tjera, që e mbush të okën me drejtësi, edhe me regullin tokë. Kemë moli e gjeuran vë dhulme, ashtu si kurse që u mush, dhe më thonë, zullum edhe pa drejtësi. Jem liku seba asinin. Ta shkë hadithi për vërtetën se, ka me mbajt pushtetin 7 vjetë. 7 në disa rajajetit 8 ose 9. Thonë, imam Mehdiju, kur ta merë pushtetin, kur t'ja thonë beja në muslimant, 7 vite ka me ardë deri të pushtetit i pasaj vjen, vjen dhe gjallë, vjen Isa al-Islam dhe vjen shenjat e mdhaja, shenjat e mdhaja të kiametit. Hadithi 6, gjithashtu e transmitan Ebi Sa'id al-Khudri, radiallahu anhu, ku thot, kale Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, le tem le enne l'arda gjauran vë dhulme, thët ka me mbush to, ka me zullum edhe me padrejtësi, fa i dhe muli e gjauran vë dhulme, kur të mbushet me zullum, me padrejtësi edhe me vrasi, me gjithat këshijat, ba'ath Allahu rajulun minni, thët ka me dërgu Allah zë gjen njeri prej meje, thët ismuhu ismi, thët emni ti është sikur se emni jem, dhe më thënë Muhammed, fa ju lem mi uha kistan u adle, thët ka me mbush tokën me drejtësi, edhe me të mira, edhe me qitë në binar të drejtësis, keme moli e gjauran vë dhulme, ashtu sikur se si është në bushtët, me zullum edhe me padrejtësi. Këtë hadith e transmiton El Bazar, Ibn Abdilber, Ibn Adi, Fil Kamil, gjithashtu Ebu Naimi, Fi Akhbar al Asbahan, Imam El Hakim, gjithashtu e transmiton Imam Ahmedi, Ibn Hibbani, Wal Hakim, Ebu Naimi, Fil Hilje, dëmëhon gjitha librat, Ani fi Sa'id, jërfëhu, bil lafdhin, ka dhe në lafdh tjetër, edhe një fjallë tjetër, la të ku musa'ate, hëtta temle al arda dhulman vë gjaura, vë udhwana. Dëmë thonë, ka shtojtë sa të dryshme të hadithit, prej rivajetit në rivajet, do të mushët toka me zulom, me padritësi, vë udhwana, gjitha këto alfa dhe fjallë, thuj se kanë një domethënje njëjtë që do të thotë zulom edhe padritësi, pastaj thë thume jukhri gjo rajulem min atrati, thot ka me dal pastal je khruj rajulun min atrati, thot ka me arni njeri për i lozës tem, thot për nga meri a.s. au min ehli beti, ose prej familjes tem. Thot jem lo e kistan wa adle, kemë mëli e gjauran vë dhulma. Sikur thot ka me këthy drejtsin, ashtu se si që ka qenë, dhe më thonë, padrejtsia në tokë. Gjithashtu këtë hadith e transmiton shejkheni, kur përmenet shejkheni, është për qëllim Imam Bukhariu edhe Muslimi. Imam Bukhariu edhe Muslimi e kanë llangapin Shejkhejni. Gjithashtu thot e transmiton Imam Dhahabiu, Ebu Nuaimi e shumë të tjerë. Hadithi tjetër që e transmiton Imam El-Hakim, gjithashtu për Ebu Sa'idit thot: "Yukhriju fi ummati al-Mahdi." Ose "yukhruj fi ummati al-Mahdi." Ka më dalë në ummetin tim al-Mahdi. Pse ka marrë al-Mahdi? Është prej fjales el hidaja, hude, dhe më thonë udhëzim, është njëri që ju udhëzon njerëzit, Mehdi, është aji cili javë të regon rrugën e drejt prej rrugës së gabuar, për këtë edhe ka marë emnin Mehdi, dhe më thonë njëri udhëzus, jeskijohu Allahu el gajtha, ka me të quthët Allahu zëgjel shumë shina të ko, o të khrigju lë arda në bateha edhe toka të kam inzirë gjitha mirësit e saj, kone ima Mehdiut. Thot vujutu l'mele si hahen, edhe kam u dhonë para, kam u shtu pasunia, kam u dhonë parja sadak edhe në të mirat e njerëzve. Thot vëtu këthiru l'meshje, edhe kam u shtu, thot, mjetet e udhtimit, kanë me u shtu në kone, imam Mehdiut, vëtu adhimu l'ummete, edhe kam u bo imeti i madhë. Imeti i muslimanve kam e arrit në madhështine madhe, kam u këthy ashtu si qka qenë, në kone për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, je ishu 7 au 8, kam e tu thot, 8 ose 7 ose 8 vjet, jani hijajen, do më thonë vjet. Këtë hadithet e transmiton Imam el-Hakim, dhe Hebiju edhe Ibn Khalduni. Ibn Khalduni, ka qenë një për historianve të mdhaj të muslimanve. Edhe hadithi tjetër edhe i fundi që do e cekom, për këtë tem, thot gjithashtu e transmitojnë qëtë hadith, ashabu sunen. Kur thuhet ashabu sunan, pas njerëzit e suneteve, e ka për qëllim 4 librat e suneteve. Se nga se sunenet janë 6, sunenet, kur përmendet kutubu sita ose librat e 6 haditheve të sakta,
përmendën e Buhariu, Imam Muslimi, Imam Abi Daudi, Tirmidhiu, Ibn Majah, Nesaiu edhe Nesaiu edhe Ibn Majah ose Darimiu. Këto janë gjashtë hadithe, nëse e harrum ndonjë. Imam Buhariu, Imam Muslimi, Imam Abi Daudi, Imam Tirmidhiu, Nesaiu edhe Ibn Majah. Këta janë gjashtë imamat e mëdhaja dhe gjashtë librat e tyre janë me hadithe shumë sahiha që kanë ardhur dhe që transmetojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dërsa kur folet për sunenën arba, sunetet e katërta ose librat e sunetit katërta është për qëllim jashtë Imam Buhariut dhe Muslimit, Abi Daudit, Tirmidhiu, Nesai dhe Ibn Majah. Këto janë domthonë katër librat. Andaj ky hadith është në katër librat është transmetuar. Domthonë krejt për imamave i kanë transmetuar këto hadithe të cilat i ka transmitu për nga meri sër Allah e sëllim sa i përket imam Mehdiut. Këtë hadith thët e kemë në katër librat. Le ulejme ka jebë ka minet dunja illa jomën, dhe më thonë këtë hadith e që e cëka ma herët. Le tawal Allahu dhalik e ljomë. Sigur më zbetet vetëm se një dit në dunja, Allah kishë me zgjata dit, edhe kishë me pru këtë njeri që për nga meri sër Allah sëmë ka thonë është për familjes tem, edhe ka me mushtët tokën me drejtësi, emni ti është sikur se emni jem, emni babës ti është sikur se jemi, i babës tem ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këto janë hadithe të cilat janë sahiha që transmetohen rreth ardhes së Imam Mehdiut, duke mos hin hadithe tjera që pastaj e vazhdojnë tregimin se çka ka mendon cekëm, do i cekëm derset e më vonshme. Çto hadithe që i cekëm, çfarë vlere kanë te ulemaja? Te ulemaja. A janë sahiha, a janë dhaifa, a janë se siç e thash edhe më herët, ka njerëz që i mohojnë gjithë hadithet sa i përket Imam Mehdiut. Sheikh Ibn Baz rahmetullah alayhi ka qenë njëri dietar i madh. Mufti i Saudis, në domthon kohën e tij, dhe ka qenë njëri shumë dietar i madh. Ai për këto hadithe thotë se e ngrisin gradën gatit mutawatir, domthon transmetuar me grupe, gati thotë se arrin gradën e mutawatirit. Mutawatir është kur e transmetojnë një grup i madh i njerëzve një hadith. Është grada mutawatir, grada më e lartë që s'munet me qenë daif, që s'munet kurse si me qenë daif. Andaj Sheikh Ibn Bazi rahmetullah alayh thotë se këto hadithe se gati arrin gradën e mutawatirit sa i përket Imam Mehdiut alayhi salam. Emri i tij thotë është Muhammed ibn Abdullah ibn Alawi al-Hasani. Al-Hasani min dhurriyyat Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Është prej familjes të Hasanit, jo të Husajnit. Do thonë Muhammed ibn Abdullah, pastaj kanë deri te senedi në fund atje i Aliut ibn Hasan ibn Ali, nga se para Hasanit djali i djali i galon Amin Ali gjithashtu. Do të thonë Sheikh ibn Bazi e thirr do të thonë sërgjyshërit e tij, nuk shkon me senedin e tij, se ne nuk e dimë se si do rrjedh senedi i tij, mirëpo do të jetë prej familjes pejgamberit alayhis salam, e çon me Amin Muhammed ibn Abdullah. Thot ibn Alawi, ibn Hasan, ibn Ali radiallahu ta'ala anhu. Kjo është dëmë thonë sa i përket asane që thot Sheikh ibn Bazi për këto hadithe. Gjithashtu thot Sheikh ibn Bazi thot nuk them për këto hadithe, vetëm se ashtu si që ka thonë Imam Shaukani, thot edhe Imam ibn Qayimi rahmetullah alejhi sahihat e tyne, se prej haditheve që transmitohen për Imam Mehdiun ka hadithe sahiha, ka hadithe Hasan, ka hadithe daif. Neve thot nuk na intereson asgjë tjetër përveç haditheve të cilat e kanë senedin sahih, zinxhirin domethënë transmetimit sahih, edhe zinxhirin e transmetimit hasan, por edhe hadithe të shumta që janë daife me po që kanë njëtin, thuaj se njëtin peshë, thot janë si argument nga ulemoja, ulemoja nganjëherë hadithe daife i përdorin si argument. Hadithe daif nuk do thotë që është hadith komplet i dobët i maudhu i shpikun, mirë po ka në zinxhir të këpot e që ulemojnë nga një heri marin këto hadithe për sidomos për fadail e amal, dhe më thonë për veprimin e veprave të mira, i marin dhe punojnë me ta. Dërsa, Sheikh Ibn Bazi e cek gjithashtu në liber të Sheikh Abdullah Muhsin Abadit, rahmetullah alej, hafidhu Allah nga se gjallë është hala, e cek gjithashtu këtë shkrim, këtë shkrim që e cekum na, e që është shumë i gjatë, mirë po ne duke e shkurtu, por mos me lexu do më thonë flet për flet ose resht për resht, i thot ka me dërgu Allah Azza wa Jalla në akhirat e zaman këtë njëri
që me ngrit, thot umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe me ja pa hajrin, do më thonë këti njeri umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me nxjerrë prej minë dhulumati ilen nur umetin, nga se zhytet në zullum edhe zhytet në vrasje edhe në të këqija, sa që vjen ky njeri me lena Allah ta zogjel dhe nxjerr, do më thonë, nxjerr prej zullumit dhe nxjerr, do më thonë, në dritë. Këtë fjallë të Shekh bin Bazi dhe gjejmë në librën e Shekh Abdul Muhsin Abadit, hafidhullah, ku thotë Shekhu e ka një libër, i bën kundër përgjigje atyre të cilët i mohojnë hadithet sahiha të cilat vinë se i përket Imam Mehdiut. Dërsa Shekh bin Bazi i bën shkrim Shekh Abadin këtë libër. Në librën që e cekëm, Shekh Abadit gjithashtu folë për këto qështje. Shekh Abdul Muhsin Abadit që gjindë sëtë Medine, i ka marrë dhe i ka cek sahabët, se sa sahabët transmitojnë hadithet për Imam Mehdiun. I ka një sahabët, sa sahabët transmitojnë hadithet për Imam Mehdiun, thot, jënë 26 sahabët. 26 sahabët transmitojnë hadithet për Imam Mehdiun, sa i përket temës e Imam Mehdiun. Gjithashtu edhe librat i ka këshyrë se nësa libra vjenë, paramnu, me bakit punë, do të punë e madhe. Me këshirë shumë hadithës se sa sahabe i transmitojnë, po gjithashtu dhe sa librat syneteve, të ehlë synetit e transmitojnë, që është në Imam Mehdiun. Imam Abdul Muhsin Abadir, hafidhullah, thëtë se 36 libra, thëtë e transmitojnë këtë qështje. Mos menoni 36 libra, sikur kjo libra. Por është për qëllim synenet, mdhaja, me volumet mdhaja. E transmitojnë qështje në Imam Mehdiut. Andaj, ka bo punë të madhe dhe Sheikh Abadi, Allah e rujt, për këtë qështje. E transmitojnë, thënë, e sënën e arba, i ceko më herët, sëneti i bë Dawudit, Ibni Majës, Tirmidhijut, edhe Nesaijut, i transmitojnë shumë hadithet e Imam Mehdiut, transmitojnë, thëtë Imam Ahmedin, Mosnedin e ti, Ibn Hibanin, Sahihun e ti, Imam El Hakim, Mustedrekun e ti, e shumë libra, që ne ndoshta nuk jafë gëna një titullin kur, transmitojnë qështje të rëth, rreth imam Mehdiut alaihi salam. Gjithashtu për këtë çështje flasin edhe ulemaja të mëdhaj të hershëm me nas, me fjalë të forta edhe me vërtetim të fort i fjalin u folin ulemaja e mëdhaj, sikur se që janë El Hakim, Imam Dhahabiu, Imam Ebu Naimi, Ibn El Arabi, El Maliki, Imam Kurtubiu, Shekhu l-Islami Tejmije, Ibn Qayyim al-Jawziyja, Hafidh ibn Hajar al-Asqalani, was-Suyuti, edhe shumë ulema tjerë i bojnë sahih hadithet që kanë të bojnë me Imam Mehdiun. I bojnë sahih, do të thonë krejtë hadithet që kanë të bojnë, jo krejtë hadithet, po hadithet kryesore që kanë të bojnë me Imam Mehdiun. Ky alim që jem duke shpjeguar këtë libër e merr edhe një nën kapitull, një çështje për grupacionet islame që kanë mendojnë për Imam Mehdiun. Mi po ne nuk do të hyjmë në kreta grupacionet, por vetëm grupi i ehlu sënë o al-gjemaa, se që ka më ndonë, e Ibn Khalduni e ka cek një do më thani shumë të mirë, se e ehlu sënë o al-gjemaa besojnë, se do djen Imam Mehdiu në akhru zaman, do e dërgonë Allah Azza wa Jall khajrë për këtë umet, do t'in zjerë umetin prej zulumit edhe pa drejtsis në drejtsit madhe, edhe do t'i mërë të gjithë mbretnit që egzistojnë në atë kohë, do t'i pushtan, do t'i largan, do më thonë, edhe do t'a dhonë besën muslimant që t'jetë prisi i tyne, deri sa t'vjen Isa alaihi selam dhe t'vjen Dejjali, ku pasaj thët, Isa alaihi selam e vret Dejjalin në vendet e shamit sëdëm. Këtë ehlisuniti dhe gjemati këta e ka besim, që vjen Imam Mehdiu, dhe do të vjen drejtësia në tokë, do të kthehet shariati, me punë fjalë Sheikh Albanit rahmetullahi alayhi pëlqej shumë. Mos mënojnë tha musliman tash ti na me lëm punën. Po ai thot shariati Allah do të vjen tokë, xhilafeti do të vjen tokë para se me ardhmë Mehdiu. Xhilafeti do të kthehet në tokë, do të kthehet te muslimanët para se me ardhmë Mehdiu. Andaj ne mos më thonë, hajtë se vjena e edhe në inreqë punë të dhe na talon me fejnë kretë, ishë më smirë, me asë me davet, asë me punas. Jo, na du të me punu shumë që më u këthy krenaria e umetit. Allah alem në emrinë e Mahdiun asë emrinë. Allah alem se cili zeman është zemani ti. Edhe pse shajet e voglet, jam e të duj se
kanë dalë gjitha. Mirë, po ne du të punojmë që do të vjen drejtësia në tokë dhe do të vjen të kthehet krenaria e Islamit ashtu siç ka qenë në zamanin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto janë hadithe të cilat sot i kem përgatitur duke mos hyrë në tefsirin e tyre apo komentin e tyre, për shkak se do i lëm për derset e ardhshme që ne e patëm tudhës që paqarem mi shpjegu edhe mi cek këto hadithe edhe se kush i transmeton këto hadithe, që mos thotë dikush se këto hadithe ndoshta vetëm një nord ashtu si ka transmetuar kurkush. Edhe nuk do i cekin grupacionet tjera se çfarë mendimi kanë për Imam Mehdiun, se më të vërtet del sikur se filmi i vizatuar bot Lizan botën e çuditëra, domethënë ka lloj-lloj grupacione që mendojnë lloj-lloj mendime ndryshëm që s'ia vlen as me i cek, domethënë për këtë arsye jem nal vetëm me ehli sunetin edhe xhamatin, por mes me shtij xhamatin me mendua se çka është ajo apo çka bëhet kjo çështje. Ne e dim se kjo është ehli sunetit dhe xhamati, kështu e besojnë ata Imam Mehdiun, dhe ndërsin e ardhshëm me lejen e Allahut azza wa xal do sqejojmë kohën se kur do të del ai dhe shenjat të cilat do të jenë para se me dal ai, edhe pasi të del ai domethënë do vazhdojmë ose me një ders tjetër ose edhe me dy derse tjera të radhës. Kjo është ajo të cilën ne e kemi përgatitur për sot, duke mos u zgjeruar më shumë në tefsirin e tyre haditheve, nga se do i lëmë për derset e radhës inshallah taala. Wa sallallahu ala nabiyyin Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa iyyakum.